Ndonë se kursi këmbimit euro lek e arritur një rekord të ri në treg, ku moneda europiane këmbehet me 122 lek, për guvernatorin e Bankës së Shqipërisë, Genti Sejko, aktualisht nuk kemi të bëjmë me një çrregullim të tregut, por me faktor sezonal. Në konferencën e fundit për këtë vit, guvernatori Sejko paralajmëroi se do të ketë ndërhyrje në rast se në treg do të shfaqen anomali. Aktualisht ndryshimi i kursit këmbimit nuk shfaq çrregullime. Natyrisht në rast se ne do të shohim çrregullime në përputhje me ligjin dhe rregulloret e Bankës së Shqipërisë, dhe në rast se ne do të shohim që kursi i këmbimit do të ndikojë nivelin e inflacionit, do të vazhdojmë programin e ndërhyrjeve dhe kjo ishte dhe ajo që unë doja të thoja në deklaratën time për ndërhyrjet. Në rast se jo, ne nuk do ndërhyjmë pasi ne kemi një regjim të lirë të kursit të këmbimit në Shqipëri. Gjatë analizës për vitin 2019, kreu i bankës tha se normat e interesit do të hyjnë në trendin rritës në vitin e ardhshëm. Sipas tij, kjo nuk do të ndodhë në 6-muajorin e parë të vitit 2019. Këshilli mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë i mbledhur këtë të hënë, së bashku dhe me anëtarët e rinj të miratuar së fundmi nga parlamenti, mbajti të pandryshuar normën bazë të interesit në masën 1%.